intelektual, edhe në mesin ton, në mesin e hoxhëllarve, ka njerëz të cilët i shprehin ndjenjat e tyre më botë, ka disa më të papërmbajtur, nivellet akademike ndryshojnë, sikur të mjekët, sikur të mësuesit, sikur të hoxhëllarët, dhe është shumë normale. Etiketimi i hoxhëllarve me këto banalitete që jemi të i dëgjuar këtë ditë, her me Flamur, e her me Skanderbe, e her me ato, nuk janë asgjë tjetër pos shpërfaqje në mënyrat të ndryshme të islamofobisë, e cila tek disa individ kam rri në përmasa patologjike, dhe kjo form ose ky nivel patologjik i tyre ma nuk i le të kuptojnë se çka janë të thonë ndër vete, nuk e njohin janë tjetrin mirë, e që qytetarët e këti vendi, ky Kosova nuk është nuk është geografikisht dhe me popullat shumë e madhe, sa të mos e njohim njëni tjetrin. Mue më kanë ardhen loj mesajë, loj kush është ky, qka ka bohe ky person, qka ka bohe i pram që ke në te shtache, kush është Vujanović, bashkëpuntor tjetëri Mileti, që pse formojnë firmat të përbashta me sërë, pse operojnë, kush është Buduçnosti, këtë do të me ditë sigurisht, ojeqeja Buduçnost, ardhëmëria dhe të ngjashme. Duke dashë që t'i fshehin të gjitha të bëmat e tyre dhe të nxitur nga, po ajo, islamofobi e përmasave patologjike, këta njerëz natyrisht sulmojnë islamin, sulmojnë bashkësinë islame, sulmojnë hoxhallarët, kontributin e tyre dëshirojnë ta denigrojnë, ta mohojnë, sepse është po ajo mendesi që ka qenë nga koha e kralit, nga vitin, sidomos nga vitin 1912 e këndej. Sa për i kujtim, mik i respektuar. Në ditët më të vështira të qëndresës shqiptare, në vitet e 80 dhe 90, bashkësia islame mund të konsiderohet ndër institucionet më të rëndësishme dhe më kontribuese të popullit shqiptar në Kosovë. Në kohën kur rilindja mbyllet, dituria islame e themeluar në vitin 1984 e luan rolin informativ dhe është organi i vetëm informativ i shqiptarve të ish Jugoslavisë. Në kohën kur Serbia i mbyll shkollat, e mbyll universitetin, bashkësia islame e Kosovës është ajo e cila i hap xhamit dhe i shpall për shkolla po pat nevoj shoshëria në Kosovë, shqiptarët në Kosovë t'i përdorin objektet e xhamis në vend të shkollave, sepse u përzun nxënësit nga shkollat dhe medresë dhe universitete. Po e njëjta bashkësi islame e këtyre viteve, të viteve 90-ta, të viteve 80-ta sidomos, është ajo e cila kur në vitin 1988, Arben, Serbia e ndalon me dekret botimin e librave shqip, bashkësia islame, nëse nuk gabohem, në vitin 1989, me buxhetin e saj, i boton të gjitha librat e shkollave fillore dhe të mesme, këto mund ta mos e din qytetarët e Kosovës, dhe këta, njerë si këta, e grupa e deçanit, as që dëshërojnë me e dëgju dhe me dit, dhe bashkësia islame i financon botimin e librave shqip për shkollat e mesme shqipe dhe fillore në gjithë Kosovën. Për te i kësaj, më lejoni vetëm edhe dy fakte, për te i kësaj,
kur në mpunësit politikanët shqiptarë dëbohen nga zyret shtetnore të Kosovës, bashkësia islame me dekret, këshillat e bashkësisë islame në për qytete i hapë për partit politike që aty të vendosën partit politike shqiptare dhe qytetarët tanë, hoxhallarët, udhëhecësit e partive politike janë duke më dëgjuar. Ata që po dëgjojnë dhe ata e dinë se kanë vepruar më shumë se 10 vite në për këshillat e bashkësive islame. Dhe, e fundit, bashkësia islame, konviktin e medresës, të nxënësëve të medresës i largon nxënësit nga aty dhe hap për konvikt të studentëve të Universitetit të Prishtinës me që Serbia i largon nga konviktet e tyne dhe LDK-ja dhe partit tjera politike e zhvillojnë aktivitetin e tyre në objektin e medreses. Atë botë për fund, fatmirësisht, udhëhec si bashkësisë islame, ishte prindi im që ende e kam gjallë dhe jam dëshmitar i gjallë i atyre dhunave, persekutimeve, dënimeve, ndjekjeve që janë bërë hoxhallarve dhe në mesin e tyre edhe të prindit tim. Prandaj unë e reagoj me një gjuhë specifike dhe them se kjo islamofobi është si islamofobi e dalur nga shpirti sërb antishqiptar. Shprehet sot me terminologji të tjera, sepse unë e di saksisht se çka ka bërë Serbia, çka ka bërë Jugoslavia, çka ka bërë Tito, që bashkësin islame ta sjellin në një pozit si një vend nga i cili buron kinëse armitësia për shqiptar. A e di kë njeri se në mesin e 27 nxënësve medresanëve të vrarë në luftën e fundit është edhe Mullaj Jonuz Zeinullahu, që ka vdekën në formatin apo në formën e mitë Sokolit, me dy bomba i është afru e bunkerit sërb në Koshare, duke ditë se kamera, për të mos vdekur kur, i hedh bombat dhe ndal mitralozin e sërbve që po shfaroste ushtarët tanë. Ky hoxh, Jonuz Zeinullahu, me shokët e ti të tjerë dhe jo vetëm hoxhallar, sot nga këta njerës të shpallën si armiq, të shpallën se kinë se flamurit i thojnë leck, se nuk e donë Skënderbeun e ate, si mund të lejon që një hoxh në këtë studio të fletë me një gjuhë tjetër. Konsideroj veten se jam i përmbajtur në nivelin e duhur, duke mos dashur të bie në ndikimin e fjalorit të tyre, kinëse demokratik dhe të letë, dhe ta degradoj veten, që, kjo them të drejten, nëse nuk keq kuptohem nga shikusit tanë, nuk e ndjej veten mirë unë, si Mustaf Bajrami, të jam bashkë bisedus me një njeri i cili mua ma lyp lugun e qafës, i cili mua islamin ma shpal si diçka antikomtare, i cili thot se feja islame është antinjerëzore, dhe me gjithate jam këto për t'i tregua shikuzve tanë se prapa këtyre vedishëm apo vedishëm qëndrojnë shërbime sekrete sërbe që dëshirojnë të arrinë ate që nuk mundën të arrinë në përmes manasirit të Banskës. Mirë, e kuptova, por do të përmbydhëm në ti disi tash. E para, të përmend Budushnosi, nëse këtu këtë drejt, këtu këtë drejt me, po. Lutëm se këtu u thanë shumë gjonat pa vërteta, lutëm. Dëgjo, e njëta gjuhë që këtë thotë që është i përmbajtun, po dije sa është